Hadi këtu me Danjen. Thuaj përshëndetje. Përshëndetje. Dhe mirë se u rikthyer në kanalin tim. Ju gjeni të rinj, mirë se erdhët. Unë quhem Danja. Kush je ti? Kjo është Arja dhe ju ndodheni tek Danja's Channel. Sot kemi një vlog të ri, një ditë e re, një vlog i ri. Dhe çfarë do marrim neve sot, Arja? Tullumbacë. Do marrim tullumbacë se nesër Arja ka ditëlindje, edhe po përgatitemi. Ndërkohë kemi marrë me Arjan unë një çokoladë, Arja një amit, edhe po presim Urbanin autobuzin që të vijë të na marrë edhe të vejë të blejmë tullumbacë. Era po vjet degë. Po merr sa degë se do t'i bëjmë kuror Arjas. E merr dot? Sa rritë? Hajde gjejmë pemë tjetër. Hajde që nga të këtu kemi marrë tullumbackat. Kemi marrë numrin 4 që e ka Arja në dorë edhe lulka. Një degë arritëm ta kopusnim. Tash do marrim degë të tjera. Qyrëm ku ka ma afër. Morëm dhe të tjera. E gjetëm këtë pemën këtu që i kishte pak më poshtë degët. Edhe ja. Dolëm tani në një vend këtu afër shtëpisë. Çfarë do bëjmë tani, Arja? Do bëjmë foto. Kemi marrë dhe tullumbacet. Opa, se mos ikin. Tani këto i kemi fryrë me helium, siç mund ta mendoni. Edhe këtu në fund fare ka një qese me gur të vegjël, që unë për momentin se u tregoj dot se kam këto në përduar. Ja dalin një. Ja, ka këto gurët këtu që të peshojnë. Dhe për të dukur bukur, ajo i vendosi edhe këto tullumbackat e vogla këtu, që të kamuflonin edhe të fshihnin atë qeskën me gurë. Ja edhe numri 4. Këtu poshtë. Dhe tani të bëhet gati Arja, do t'i bëjmë fotografi. Kështu, Arja? Do bësh foto? Sa vjeç bën ti? Bravo. I vumë edhe kurorën çupës. Sa e bukur! Shisim bleturinës. Qeshje qik? Ena, dhja, Opa! Mere prap të bëjmë foto, mere prap. Baje si të mësoj Danja? Nga ana tjetër. Edhe njërë nga ana tjetër. bravo. Ashtu, bravo. Bravo. 2, 3. I kape. I kape. Few moments later. Tani unë po dal, jam vetëm fare. Do takoj Anxhelkën, kam një shoqe nga 9 vjeçarja. Kemi që kur mbaruam klasën e 9 që si jemi takuar. Edhe duke qenë se s'na jam pjekur asnjëherë ditët që takohemi në Tiranë ose në Korçë, vendosim që takohemi këtej në Tiranik, sepse jeton këtej që studion. Kështu që do blej tani një bilet në marrë autobusin edhe të ikin në qendër aty te Platja Aristotelus. Unë zbrita tani, arritam në fund, edhe e pash edhe atë shoqen. Di numero. E kam këtej kamerë. Toj haj. U takuam në fund me Anxhelkën. Shëndetje. Anxhela, si që thash, të shpjegojnë që këtu pastaj ta mbym. Është shoqe që kam patur që në klasë të tretë dhe në klasë të 9. Pastaj u ndam në për gjimnaze të ndryshme dhe o takohemi tani pas 5 vitesh. 5-3, pas 8 vitesh. 8 vitesh. Tani ikëm, të kalojmë që kohë bashkë, edhe pastaj do kthehemi në fund fare kur të ndajemi.
Këtu kemi Aleksandrin e madh. Të dhja në një goj. Neve mbaruam Giron, si që pati ishim tek një varg. Aty nuk pata mundësi që të flisja, sepse kishte muzikë në sfond dhe nuk doja që të më hapte probleme YouTube me muzikën, me copyrightin e të gjitha këto, që ju i dini. Edhe thashtë thjesht të marrë disa pamje. Tani ndodhemi përsëri këtu te platia Aristotelus. Edhe po bëjmë ca muhabet përpara se të largohem unë, do largohet edhe Angelka. U gëzova shumë, më kënaqja shumë që u takua. Pas kaq shumë vitesh, edhe që patë mundësi që të flisim. Edhe do të falenderoj publikisht edhe për qeratje që më bëri Angelka. Kur të vi në Korçë kam uradhën. Se kishim do takohemi në Korçë, do takohemi në Tiranë, do vishën dhe këtu mbrëm nga ora 12:30 anja se sa ishte, kishte parë storyn edhe je këtej, ta takohemi, dalim, po dolëm sot. Kaq, bam bam. Kështu do të thak. Atëherë kaq besoj do jetë edhe vlogu i ditës së sotme. Mendoj ta mbyll tani dhe përpara se të largojmë ju e dini vetë që duhet të bëni subscribe, duhet të bëni like, duhet të bëni edhe share. Normale. I diti Angela? Po, I ke bërë? kam bërë. Shikoni, shoqja e mirë. Dhe do të shihemi në videon e radhës. Ju putej për qafoj të gjithë. Bye!